Drama me fam botrore vetmi në përëndim ka qënë pjesa më e re vendosur në sken këto dit në auditorin Black Box të Akademisë Arteve. Kjo është faqe e vitit 1997 e dramaturgut bashkohor anglez Martin McDonagh është pjesë e trilogjisë të tij Konmara që përshkruajnë ngjarje tronditëse dhe vrasëse në qytetin Linen të Irlandës Perëndimore me regji të Greta Bachi dhe Elona Mamo dhe me aktore Kevin Rapaj, Arion Osmani, Brendi Bega dhe Elona Mamo, shfaqja për colli emocione të furishme tek spektatorët, drama flet për dy vëllezërit, Colman dhe Veilin, që kanë një raport plot me konflikte. Baba i tyre sapo ka vdekur në një aksident me shotgun, Veilin interesohet vetëm për stolit e tij fetare dhe për pijet e shtrejta. Ndërkohë Colmani e ka mundin gjithnjë tek e ngrëna dhe shkon në funerale për të marrë dhurata falas. Atwell si prift i ndjeshëm, por që është dhe alkoholizuar përpiqet të rregulloj marrëdhëniet e acaruar mes vëllezërve, por këshillat e tij nuk dëgjohen asnjëherë. Ndërkohë Girlin është një grua e re, mendje hapur, e cila është e dashuruar me Atwellsin. Ajo është personazhi vetëm femër që shfaqet në dramë dhe luhet nga vajza elbasanase Elona Mamo. Girlin është një karakter temas të interesant dhe përfaqëson një simbol në këtë pjesë që ka mjaft kulme emocionale. Drama zbulon me kalimin e minutave se baba i djemve nuk është vrarë aksidentalisht, atë e ka qëlluar djali i tij Colman, sepse u tall me qethjen e tij të re të flokëve. Ndërkohë Veilini pranon të siguronte një alibi false të vëllait, duke deklaruar se vdekja e babait ishte aksidentale. Në këmbim, ai kërkon Colmanit pjesën e parave të trashëgimisë. Asnjë nga vëllezërit nuk tregon pikëllim ose pendim për vdekjen e babait të tyre. Dhe vazhdojnë të zihen për gjithçka dhe për çdo gjë. Atwell si dashuruar për shkak të urrëties midis vëllezërve shkruan një letër duke u lutur atyre që të merren vesh dhe duke pohuar se ai do të vendos shpirtin e tij për këtë gjë. Më pas Atwell shkon dhe vetëm mbytet në liçen. Këtë akt i vjet mjaft rëndësi dhe ka një diskutim të gjatë në dram kur Colmani dhe Veilini lexuan letrën e tij, ata përpiqen të pajtohen dhe këtu kemi një skenë rrëfimesh. Në të cilën vëllezërit pranojnë me radhë gabimet që i kishin bërë fshehurazi njëri tjetrit në të kaluarën dhe t'i falin njëri tjetrit të mëkatet. Colmani humbet durimin kur Veilini pranon që i ka ngulur një laps në fytë të dashurës së vjetër të një Colmanit, duke i quajtur shkaktar që ajo të dashuroi më pas me mjekun që ja hoqi atë. Në inatë si për Colmani vazhdon të shkatërrojë koleksionin e figurave fetare prej qeramike të Veilinit, por Colmani jep një rrëfim të tmerrshëm. Duke pohuar se i preu veshët qenit të Veilinit, të vjet më parë dhe nxjerr veshët e prera të qenit të prerë në një trast e letre. Pas kësaj Veilin tërbo dhe pason një skenë madhe luftimi, bëhet e qartë se dy vëllezërit nuk mund të kenë kurrë një marrëdhënie të mirë, e vetmja pikë ku ata bien dakord është se nuk jetojnë dot pa luftë dhe se shpirti i Atwellsit mund të kalbet në ferr.